Jemi rikthyer në studio, miq të dashur, jemi në pjesën e tretë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Tashmë është momenti për të folur për një projekt shumë interesant. Nga data 24 deri në 29 tetor 2022 mbahet pranë Akademisë së Studimeve Albanologjike Arkeovision, edicioni i dytë i Festivalit Evropian të Filmit Arkeologjik. Festivali mbështetet nga EUNIC, European National Institute for Culture, dhe ka për qëllim të uqaset e ngjarjeve kulturore që lidhen me vendet dhe historinë. Do t'jemi sot në një bisedë interesante pikërisht me të ftuarin ton Pierre Renaud, është këshilltar bashkëpunimi në ambasadën franceze në Tiranë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ku fokusohet tema e këtij viti, e këtij festivali? Il s'agit de valoriser l'archéologie albanaise et la collaboration entre l'Union européenne et la recherche albanaise en valorisant le patrimoine et en faisant inscrire l'Albanie sur le répertoire mondial de l'archéologie. Dhe çfarë sjell ky festival përgjatë këtyre ditëve? Donc chacune des délégations de l'Union européenne, délégation culturelle, a choisi un ou plusieurs films. Çdo delegacion i Bashkimit Evropian, vend delegacioni ka zgjedhur një ose disa filma. Dhe do fillojnë të shfaqen në Muzeun Kombëtar që sonte. Jam interesuar për rininë e cila të interesohet për arkeologjinë, kërkuesit dhe gjithë shërbimet që janë në lidhje me promovimin e vlerave të vendit. Dhe nëse fokusohemi tek puna e misioneve arkeologjike, si prezantohet ajo në këtë festival? Alors, chacune des délégations qui financent des missions archéologiques en Albanie parle en amont de chaque film. Para çdo filmi, duhet të prezantoj punën që është bërë, për sa i përket Francës, ne do të ndërhyjmë për sa i përket Apollonisë, punëve të bërë në Apolloni në Kozhë dhe në Koman. Në 2024 do festojmë 100 vjetorin e zbulimit të Apollonisë nga Leon Rey. Është nga sitet arkeologjike më të bukura në Europë. Dhe ne punojmë shumë për valorizimin e trashëgimisë historike arkeologjike shqiptare. Dhe në mënyrë që zhvillimi i tyre dhe shfrytëzimi i tyre të jetë në mënyrën sa më të arsyeshme të mundshme. Nëse flasim pak për pjesëmarrjen e filmave, sa filma prezantohen në këtë festival dhe cili është mesazhi që ato përcjellin? Alors, il y a 6 films sont présentés. 6 filma do prezantohen. Et si vous voulez, le message, c'est un message de vulgarisation, de compréhension et d'émerveillement. Që njerëzit të çuditen, të informohen dhe të mrekullohen nga këto pasuri. Pour ma part, j'ai découvert l'archéologie en arrivant en Albanie. Unë vetë kam zbuluar arkeologjinë pasi kam ardhur në Shqipëri. Et il est passionnant de voir la trajectoire de l'humanité à travers l'ensemble des sites du pays. Është mahniqme të shikosh zhvillimin e gjithë historisë së njerëzimit përmes qendrave të ndryshme të kërkimore arkeologjike. Et si j'ose dire, les processus à l'œuvre d'adhésion à l'Union européenne sont des lointains héritiers des premiers regroupements sociaux dans l'Épire ou ailleurs en Albanie. Edhe gjithë rrugtimi i Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian apo historia e Bashkimit Evropian është diçka e cila përsëritet apo që ka ndodhur edhe më përpara në grupime të ndryshme në të cilët ka bërë pjesë Shqipëria. Au départ, les sociétés étaient nomades. Në fillim shoqëritë ishin nomade. Elles chassaient et elles cueillaient. Vetëm merreshin me gjueti apo me këputjen e frutave apo me elles se sont sédentarisées et elles ont produit. Pastaj kanë qëndruar në një vend pa lëvizje, kanë filluar të prodhonin. Aujourd'hui, elles se regroupent pour être plus fortes, plus protégées et plus responsables par rapport au devenir de la planète Terre. Donc, sot ato bashkohen për që më të përgjithshme, më të bashkuar, më të fortë, më të përgjithshme për të ardhmen e planetit. Voilà la mission d'Archéovision, c'est promouvoir quelque chose qui pourrait passer pour dépassé, ringard, comme quelque chose de totalement contemporain. Ky është misioni i festivalit, që një gjë që është shumë e vjetër, shumë arkeologjike dhe historike të themi,
të kalohet, të paraqisë si diçka vërtet bashkëkohore dhe moderne. Et l'ensemble des délégations culturelles européennes présentes à Tirana s'unissent de manière assez amicale et complice pour proposer au public albanais une programmation de très belle qualité. Dhe gjitha vendet që delegacionit bashkohen së bashku, mbledhin forcat në mënyrë që t'i paraqisin publikut shqiptar një produkt, po një diçka vërtet shumë cilësore. Voilà un peu l'objet de Ky është edhe synimi I këtij festivali. Dhe cilat janë vendet e Europës që do të vinë nëpërmjet këtyre 6 filmave, ashtu si kundërtat më parë? Alors l'Italie, la Grèce, la Bulgarie, Italia, Greqia, Bullgaria, Franca dhe Shqipëria. Dhe çfarë rëndësie jepet artit dhe kulturës në këtë prezantim? Alors, les films sont très différents les uns des autres et je prendrai pour exemple celui qui a ouvert le festival, qui est en fait une présentation du Musée national d'archéologie de Naples, en Italie. Filmat janë shumë të ndryshme nga njëri tjetri. Do marr shembull e filmit të parë, I cili ka të bëjë me Muzeun e Arkeologjisë të Napolit në Itali. Rassembler autant de trésors en aussi peu de mètres carrés. Vous avez l'histoire de l'humanité qui est à vos pieds et qui est offerte donc au public albanais, et tout ça à quelques kilomètres seulement de Tirana. Në një hapësirë shumë të vogël janë mbledhur artefakte të vërtet të panumërta, historia e gjithë njerëzimit dhe që është shumë afër nga Tirana. Encore une fois, je crois, alors moi qui ai découvert l'Albanie en y arrivant il y a un an, ce pays est injustement traité sur le plan de la valorisation de son patrimoine de la part des autres Européens. Unë si një person që ka zbuluar Shqipërinë vetëm para një viti, gjykoj se Shqipëria është vërtet e nënvlerësuar për sa I përket trashëgimisë historike e kulturore nga ana e vendeve të tjera europiane. Or, le patrimoine médiéval, préhistorique et antique de l'Albanie est absolument sublime. Trashëgimia mesjetare, antike dhe parahistorike e Shqipërisë është vërtet e mrekullueshme. Et doit profiter à la promotion du pays, à la promotion touristique, dans une logique de politique publique raisonnée, c'est-à-dire en lien aussi avec l'environnement, la préservation des sites, parce que les sites, ce n'est pas simplement le périmètre de recherche, c'est aussi l'ensemble de l'environnement dans lequel il se situe, et notamment les paysages, comme c'est le cas à Butrint, où le lieu est absolument merveilleux. Duhet patjetër që vendit gjitha këto trashëgimi kulturore që ka vendi duhet të promovohen me një përgjegjësi të madhe nga ana e shoqërisë, duhet të jetë një administrim publik I tyre, në mënyrë që të ruhet jo vetëm vendi ku ndodhet ai zbulimi ekologjik, por gjithë peizazhi, gjithë mjedisja apo rrethinat e këtij zbulimi ekologjik që bëhet apo që është bërë. En 2024, nous célébrerons donc le centenaire de la découverte d'Apollonia par Léon Rey et nous proposons la production par un metteur en scène de la Comédie Française de Paris, la création d'Andromaque de Jean Racine. Andromaque qui écrit Jean Racine qui écrit Andromaque, pardon, à Paris, situe l'action à Butrint. Ne, me që thash, në 2024 do festojmë 100 vjetorin e zbulimit të Apollonisë nga Léon Rey. Do prezantojmë një film I cili është realizuar në komedia franceze në bazën e një vepre të Jean Racine, që është Andromaque, dhe megjithëse është ngjarje franceze me personazh francez, është përshtatur sikur ka ndodhur në Butrint. Et cette production qui devrait rassembler des jeunes actrices et des jeunes acteurs des Balkans occidentaux ira après à la conquête de l'Europe. Dhe kjo shfaqje E cila do të jepet me përcjelljen do të bashkëpunojnë të ri shqiptarë dhe të ri të vendeve të tjera, pastaj do të udhtojë edhe në Europë. Et donc l'Albanie, c'est une terre de désir et d'imagination grâce au patrimoine antique antique, préhistorique et médiéval qui en fait la fonde. Pra Shqipëria është një vend ideal, ëndrash dhe realizimesh në sajt gjithë trashëgimisë historike kulturore që përmban. Et l'ambassade de France, à travers le soutien à l'archéologie, en formant des archéologues albanais en France,
contribue à ce lien francophone scientifique qui constitue le socle de notre coopération. Dhe Franca, ambasada franceze në Shqipëri, së bashku duke u angazhuar në formimin e arkeologëve dhe studentëve në Francë, mban gjatë frymë franco-shkencore të marrëdhënieve mes dy vendeve tona. Kanë mbetur dhe 2 ditë nga festivali. Cilat janë filmat që pritet të shohim së shpejti? Alors, je vais probablement plus parler de celui de ce soir, qui est un film français, Les visages oubliés de Palmyre, donc, qui a été tourné au Proche-Orient, et qui, en fait, est un plaidoyer pour la préservation dans des zones de guerre, comme le sont malheureusement souvent les pays de cette région, qui sont un plaidoyer pour préserver la mémoire et plaider pour la paix. Do filloj pikërisht me filmin francez që do shfaqet, është quhet Visage oublié de Palmyre apo Fytyrat e harruara të Palmirit, është xhiruar në linjen mesme dhe bën fjalë për ruajtjen dhe trashëgimisë kulturore historike të atyre vendeve që janë në luftë apo në konflikte. Në këtë festival trajtojnë gjithashtu edhe aspekte arsimore dhe ekonomike, si edhe inovacioni digital apo edhe turizmi. Si do të prezantohen këto sektor? L'économie, l'éducation, le digital, etc. Évidemment, l'archéologie et aujourd'hui ce qu'on appelle la réalité virtuelle permet de réinvestir l'archéologie en la remettant en vie. C'est-à-dire c'est lui redonner, comme nous l'avons fait à Apollonia au mois de juin avec Story Nostrum, de réécrire des histoires pour redonner vie au site et empêcher qu'il ne soit totalement oublié. Në fushën e arkeologjisë, e cila është një realitet virtual, ne proponojmë shumë që t'i japim jetë këtij realiteti, siç bëmë në qershor në Apolloni me Story Nostrum, duke munduar që të afrojmë njerëzit në këto vende të arkeologjike dhe të ato të marrin përsëri jetën e tyre. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio dhe suksese. Te lutem. Faleminderit shumë. Merci. Ndërkohë të dashur miq, që do të ndrojmë temë tashmë, do të flasim për disa këshilla mjekësore. Një hapësirë tashmë për nënat dhe gjyshet, duke lënë ato të ndjekin një speciale të realizuar me mjekun ortoped Artan Bano për një nga problemet më të theksuara që kanë gratë me osteoporozën, thyrjen kockore. E ndjekim dhe kthehemi sërish në studio me të tjera temë.